Si jeni mirë? Më thot kryetari që sot kanë filluar njerëz në Gjirokastër, u shtofshin. Pas shumë kohësh filluam. Është momenti që pazari ka përfunduar restaurimin, edhe prisnim si vjet të mbushur plot. Rezervimet ishin bërë edhe më shumë se 2-3 vjet. Ishte kjo situat, nuk kapi Gjirokastër, nuk kapi thjesht Shqipërinë, por është një pandemi botërore dhe është momenti të ringrihemi dhe kemi nevojë për njëritetin për zërin ngritur. Është një biznes këtu mund të futemi. Alma, suvenirët, dhuratat e Almas. Jam i mbrëma. Ishte u gjetëm. Pa duar se jemi në kohën e koronës. Pa duar, por me se ne Gjirokastritët mbajemi pak që nuk është e vërtet. Që? Për pak kurnacet, por nuk është e vërtet. Kështu që të duhet shikosh diçka. Të ofrojmë diçka. Faleminderit. Patë shikoj pak to statuja kaq të bukura. Të gjitha, kë blen më shumë, kë blen më shumë. Ja, duam diçka Gjirokastrite. Duam diçka Tereza, ha, ja dhe mua më vaj të nduar. Ky kalam. Haj, Rudina. Shif diçka tani nga Gjirokastra. Gjirokastra, Kalaja. Kalaja. Zekatët. Shtëpi e zekatëve. Ah, ja. Është kulla e sahatit. I me bitha Big Beni. Atëre mere Big Beni i Gjirokastrës. Big Beni i Gjirokastrës. Nuk na shpenzove shumë gjithsesi. Faleminderit. Jam gjysmë Gjirokastrite. Mas artese. Po këtë. Të kaloj këtu? Se ke parë të është rre parë? Jo, nuk kam qenë këtu, në asnjëherë. Wow! Pus? Është pus 400 vjeçar. 400 vjeçar. 17 metra i thellë dhe ka mbi 8-9 metra ujë. Para 3 vjetë unë vendosa të bëj punimet në dyqan, pasi u bën riparime ku vetranda dhe ula eliminova shkallët. Kupto? E dija që para shumë viteve që ka një pus, po vendin eksakt nuk e dini, ku jetam më mundo. Dhe që në këto nivel dhe qanë, kula nivelën, po do një pusë. Nuk i është bërë asë një lojë ndryshimi, asë një lojë punimi, dhe më thonë, si që ka qënë, Ke që ka më kullushme. Ujë është që kërkullon. Edhe që ka në vëndin e durë, pusë, në dyqanin e durë që ka. I kam bërë vetëm ndryshimin, në më thonë. Të kjo, ju vaftë të mbarë, faleminderit. Bile këtu, 20 vjetë unë kam patë banaku, e një vi pusë. Dhe nuk e dje. E dje që të ke e pusë, po se ja pra, kjo është tesari, shikon kësi është tesari duke punuar e gjenë. Dyqani para 100 vjetë, ka qenë kafene dhe në zirë ju nga pusë të beka. Dyqani ka qenë i ti, para 100 vjetë. Foto e vjetër që është aty. Foto e vjetër. Si ka qenë. Dhe tonë e në vërë ka qenë ndryshe me një pikë që atje, dhe me një kulmë, kurse kjo është në funde, dhe tani që bërë në restaurime, të ndryshojnë të një të mënyrë, si që ka qenë 100 vjetë për para. Shumë restaurime u këtuje në ko. Alma, ka filluar sot në një turist? Po të shtu në të djelë ka turist në Tirana nga Durrësi. Më ka bërë përshtytje para 2 ditë, që ishin në plaka, komshie në Cfak, dhe mike në Tiranë. Ishë marrë taksi dhe erdhën të në Gjirokastër, dhe erdhën me përshëndetën që dojkëmi. O, sa bukur! O, qa mrekullia! U shtofshin!